Një aksion i policisë në shkurt të vitit të kaluar në veri kishte rezultuar me arrestimin e Ivan Slavic dhe Nikola Filxhokic, si dhe zbulimin e tre laboratorëve të kultivimit të bimve narkotike. Lajmit i ishte gëzuar ministri Gjelal Sveçla, i cili kishte treguar se ata dyshohen edhe për sulm ndaj zyrtarëve policor, ngritjen e barikadave e sulme ndaj serbëve që kanë refuzuar të bashkëpunojnë me ta. Të premtën, gjykata themelore e Prishtinës, Ivan Slavicin e dënoi me 5 vjet burgim dhe 11.000 euro gjopë për kultivim të lëndve narkotike. Fajtor për të njëjtën vepër penale u shpall edhe Radenko Keserovic, i cili u dënua me 5.000 euro gjopë dhe me 3 vjet burgim, në të cilin do t'i llogaritet koha e kaluar në paraburgim nga prilli i vitit 2023. Ivan Slavic dhe Radenko Keserovic i gjeti fajtor për veprën penale kultivimi i bimës së hashashit, shkurës së kokainës, ose bimëve të kanabisit, të akuzuarin Ivan Slavic, edhe për veprën penale mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të pautorizuar të armëve, nga neni 366 paragrafi 1 i Kodit Penal Republikës së Kosovës. Ndërsa me një vit burgim është dënuar Nikola Filxhokic për moslajmërim të veprave penale. Akt akuza ndaj tre të dënuarve ishte ngritur në dhjetor, ndërsa në arrati janë Dušan Slavic, Vladisa Radivojevic dhe Miljan Delevic. Si pas akt akuzës Slavic dhe Filxhokic, nga nëntori vitit 2021, bashke dhe me të pandehurit që ndodhe në arrati, kishin filluar të kultivojnë kanabis në laboratorët e improvizuar, një prej të cilve ndodhej fare pran gjykatës në Mitrovicë. Ndaj tyre, si pas akt akuzës, ishin aplikuar masat të fsheta për mes të cilave ishte vërtetuar se drogën e lojit marihuan e bartin nga Mitrovica për në Serbi me një vetur e cila parkohej prapa objektit të gjukatës. Është theksuar se kësaj veture të dyshuarit nga njëherë ja ljargonin targat dhe e vozisnin pa targa. Raport informues 15 ditori policis i datës 27 janar 2023 ka konstatuar se kjo vetur parkohet prapa objektit të gjykatës themelore në Mitrovic, pra në oborin e shtëpis e cila gjendet përbal. Fjallë është për shtëpin e familjes Slavic, në të cilën jeton edhe i pandehuri Radenko Keserovic, bashkëshorti në nësë të pandehurit Ivan. Si pas dosjes, Ivan Slavic gjatë intervistimit në prokurorinë speciale e kishte pranuar se automjetin e kishte vozitur ai dhe vëllai i tij Dušan. Dušan Slavic, 32 vjeçar, si pas policisë dyshohet për 80 vejpra penale për fshirë vrasje, grabitje e pengimi personit zyrtar gjatë kryerjes së detyre zyrtare.